Ndonë se kishte raportime në mediat e vendit dhe ato ndërkombëtare, si dhe opinionet të ndryshme se në samitin e Berlinit, mund të propozohet një marveshje finale midis Kosovës dhe Serbis. Udhecit e Kosovës dhe të Serbis e kanë mohuar një gjë të tillë. Presidenti vendit Hashim Thaçi ka deklaruar se takimi i Berlinit do të jetë vazhdimësi e interesimet e Gjermanisë dhe Francës për Kosovën dhe rajonin ton. Por, si pas ti, nuk do të ketë asnjë plan që do të propozohet për marveshjen Kosovë-Serbi. Dërsa Kryeministri Ramush Haradinaj, i cili do të jetë bashkë me presidentin Thaçi në samitin e Berlinit, tha se nuk ka informacione nëse do të ketë një draft marveshje midis Kosovës dhe Serbis, apo se çfarë kaje do të marrë procesi i dialogut pas përfundimit të samitit. Nuk kemi informata të tilla, i kam dëgjuar edhe i kam pa desha tituj në media, nuk kemi informata të tilla, edhe nuk e dim që do të ketë, si do që tjetë, e kam thënë edhe një herë, unë është jam i mandatum e negociue marveshje me Serbinë që Parlamenti i Kosovës ka mandatu delegacionin shtetëror, platformën, pra nuk e shoh rolin tim që negociues në tavolinë, përfaqësojmë Kosovën në një samet shumë transition, pra në Berlin, e kryesohet nga dy udhëheqësit më transition BE-s, pra kancelarës Merkel dhe presidenti Macron, do të jemi atje. Nuk po muj me paragjuku çka do ndodhë sa i përket dialogut. Por cilat janë pritjet e deputetëve të kuvendit nga samiti i Berlinit? A do të ketë efektin e vetë ky samit që procesi dialogut Kosovë-Serbi të zhbllokohet apo ky proces të kthehet në pikën zero? Sa i përket pritshmërisë, një gjë duhet pas qartë që roli i Gjermanisë është roli i veçantë i zonjës Merkel dhe në nga gjitho fakti që qëndrimi i saj është shumë i qartë dhe i Gjermanisë veshma sa i përket çështjes së kufive të Republikës së Kosovës. Dhe normalisht që ne do të kemi atë konsistencën dhe qëndrimin tonë që kjo tjetë finalisht qëndrimin dhe zdo duhet këtë asë një lohate për këte dhe kush do që me këtën mas them manipulon, por operan nëse mund themi kësësoj për një është e papranushme. Deputeti i vetëvendosjes Recep Selimi vlerëson se pala kosovare duhet të fokusohet në jetësimin e pavarësisë së vendit. Ajo që farë të duhej, të ndodhe tash mes Kosovës dhe Serbisë, dhe duhej të ndodhe jetësimi i pavarësisë Kosovës, sepse të ke fundit, ne nuk e kemi shpallur pavarësin kundrejt Maqedonisë, ose kundrejt Shqipërisë, ose kundrejt e venit tjetër. Ne pavarësin tonë e kemi shpallur kundrejt Serbisë, nga cila kemi qenë deokupuar. Pra ndaj, ne do duhet njëherë të definonim që i mindarë, apo si mindarë, plëtësisht nga Serbia. Pra, është Serbia prezente në Kosovë, ande me ndikimin e saj, me mekanizmat e saj, noshta dhe me njësit e saj, apo nuk ashtë. Ndërsa organizatorët e samitit e Berlinit, Gjermania dhe Franca e kanë quajtur samit shumë të rëndësishëm, i cili do të fokusohet në stabilitetin dhe zhvillimin e rajonit të Ballkanit Perëndimor. Zyrtarët nga qeveria e Gjermanisë kanë bërë të ditur se me të ftuarit do të flasin për sfidat me të cilat përballet rajoni i Ballkanit Perëndimor. Në veçanti do të flitet për procesin e dialogut midis Kosovës dhe Serbisë, por nuk kanë bërë të ditur se për cilat tema do të flitet konkretisht. Sidoqoftë, siç njoftojnë nga zyra e qeverisë së Gjermanisë, në samitin e Berlinit nuk do të ketë përfaqësues nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe as nga Rusia.